Musk i bie pishman për fjalët ndaj Donald Trump, pas një përplasje të ashpër publike në rrjetet sociale, ku Elon Musk hodhi akuza të rënda dhe kërkoi shkarkimin e presidentit, tani ai shfaqet i penduar. Reagimi i Musk vjen pas përplasjes mes tyre që ishte një tronditje e marrëdhënies që ka përcaktuar pjesën e parë të administratës së dytë të Trump. Më vjen keq për disa nga postimet e mia, ato shkuan shumë larg, ka shkruar Musk në rrjetet sociale. Kujtojmë se të dy burrat përdorues të zjarrt të mediave sociale përshkallëzuan retorikën kundër njëri tjetrit. Musk madje pretendonte se Trump nuk do të kishte fituar zgjedhjet e fundit pa ndihmën e tij, ndërsa Trump u përgjigj duke thënë se Musk ishte çmendur dhe se do të kishte pasoja serioze nëse do të mbështeste financiarisht kandidatët demokrat. Por në vetëm pak ditë tensionet duket si janë zbutur, me një ton më të matur që po zëvendëson sulmet publike. Gjithsesi mbesin shumë pyetje pa përgjigje dhe kryesorja se çfarë do të ndodhë në marrëdhëniet mes tyre. Për të mësuar më shumë rreth zhvillimeve të fundit në botë, lexojeni telegrafi.com.